E tani të dashur miq, po vazhdojmë me intervistën e parë për këtë edicion. E në studio me mua janë dy musafir mjaft interesant që do të shpalosim krijimtarinë e tyre artistike dhe do të flasim më detajisht për punën interesante që ata bëjnë. Në studio me mua Valdete Demaj dhe Blendi Zogaj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. E harash me mëngjes Valdete. Gjë pozitive me këtë dhe jetoj. Mirëmëngjes edhe një herë. Dhe mirë se keni ort, edhe po shpresoj që nuk ju kemi zgjuherët, po nështë ta jeni ti Blendi në halonirë. Pas këmë flajtë se ka i një zoni. Mirëmëngjesi. Blendi pak i heshtor me mëngjes. Po, tash mëngjesi që thujnë është i ka të dvetat pak. Alës të ku ka këfjellë. Pak të abelë. Valdete, po du me fillu me ty edhe më më tregu ma shumë përsa i përket kësaj krijimtarisë artistike apo këtyre punimeve të artit që krejt ata që po na ndjekin vetë se mujnë me i pa. Po du me ditë ti qysh ke fillu edhe qysh e ke përcjellë te Blendi këtë krijimtari. Pak një informacion ju të më një sakë që Blendi ka fillu vetë. Blendi ka fillu vetë. Vetë ka fillu Blendi, edhe Blendi ka bu. Unë e më vishë jam e për shumëllë sinon që e mbështetë fëmijën e vetë. Më thonë, unë e s'kom asë një gjokë të ndurë. Po, je të në kohën, je do me thonë mas Blendit, je bashkë me Blendin edhe të në kohën e mbështetë. E shëqëraj, gjithmonë. A je kohën ti ajo që e ka zbulu talentin e Blendit? Jo, realisht ka qëllu një mësuse që e ka pas një klub pundure, zunja Valdete që Blendi po bëndi shka ma shumë se në zonësat e tjirë edhe për shështë që i ka një dhënti krej tjetër. E mandej ka fillu Blendi qysh moshën 10 vjeqare. Fillimisht ka fillu me do lëpata, me do shtepizat vogla, me do ma shumë si në miniatur, me do kullat e i fillit e gjonat e tila. Edhe mandej tani ka fillu Blendi qdo dit të rritë, une ajo gjithë mund të mbështit, amot prej fillim, Blendi ka qenë vetë aje që ka fillu, edhe këtu ka orë vetë. Une jo maja për shumëllë si qdo nonë që mbështit fëmijën e vetë, ja blinë materialet, kujdisët për materialet, si kësh fëmi, e ishte në shkollë, nuk mund dhe mi bo gjithat, e une më kona e që i kum siguru gjithat materialet e Blendi dhe që ka ju ka doshtë, ajo që kon qenë, une për shumëllë jam kon supportu si a pare Blendit, edhe diri me tani, edhe nuk do të ndohalem, jam shumë krenare me të ku kam rrisat. Blendi, si ndihesh me pas mamin, supportusën matë madhe edhe në gjdo hap me qenë bashkë me ty? Unë shpesh e them që në qose nuk i kësha posë në unë supportusë, edhe në qose nuk ish qenë over me, shpesh e them që ndoshta nuk kisha mujtë me arrit hopat ku jem tash. Se gjatë vitev që kom filluene me punu me artë, ka pos momente kur kam qenë momente më të mira, do më në këty një vitev, po ka pos momente me ditë edhe me qenë momente më të këshia, do më se ka pos njës të shumë që të kanë ditë me bo bullizëm të moshës. Ato komentet negative që së më ngojnë asë njerë. Për mu si 11-11 vjeqor kanë qenë komente që nuk më ditë që mi morë, më ka qenë noni ajo i cilja mu më ka mbrojt edhe më ka shty që me vazhdu me smenot dhe më dhonë projektet e tila. Se më thonë drejten, me një mja më sigur po ato komente ka qenë me ndollë dhe më në artin komplet, po si që të cejka, noni dhe më ka qenë numër njo, më ka ndimu në gjitha aspekt, edhe i falen të urëna shumë, po atë ka pas raste kur këto komente negative prej njerëzve që jo vetëm ty, po në krejt neve nuk na mungojnë asë njëherë në ato që ka e bojmë. A ka pas raste që të kanë demotivu edhe ke thonë, okej, unë ala, nuk vazhdoj ma? Po, ka pas shumë momente tjela, dhe më thonë, si që të ka mështë të shqenë anë i Blendi, nuk të të kisha rritë ku jem tashtë, si një artist që vitin e kalu me ku morë titullën e artistit pa kufi, një dhe i vetëmi për moshën time në Kosovë, dhe më onë këtu suksese ku i kam tash nuk do t'i kësha rritë, sepse kanë ditë dhe më onë jo vesh të moshatartë me për kanë ditë edhe një që jenë dy feshë më të mdaj se one, dhe më onë që ndoshta nuk e kam pas edhe mendjen se për qëka i jem të i bo këtu punime, vesh që kanë thonë hajtë thujmë di shka. Po, veç me gjujt atë mlepin që e kanë ndështë atë vetin.
Valdete, cila ka qenë mënyra që e ke motivu Blendin të në kohën, kur ka pas kësi loj kriza dhe kësi loj probleme? Ska qenë as pak elit. Dhe të një nohen kur eshe talentin e fëmijës të vetë. Edhe kur eshe me ato se me qka po bëlla vaqot, për mu nuk u konë as pak elit. Po gjeja parë edhe këshilla parë që unë jahu me Blendin ti zdush më nalë, ti dush me konë vetja edhe kjo e vazhdo tutje. Nuk muna me nadash tonë, nuk jena që nadojnë gjithë, ka dikush nadon, dikush nuk nadon, bisa dikush nuk din asë shka e ka bën, edhe normal dikujna edhe i pengën, edhe mundet me pas komentet e tila si që tha Blendi, po mi e gjithë muri këmë thonë Blendi emosional se mund ki kra, edhe asë njëherë s'ko më nalë, kure ki nani një ki krejt, edhe kështu që u konë e mërzitshme, normal edhe ne, nuk ju mdi mirë kër e konë pa Blendin, të thymë, mi e po që e ka dalë Blendin, më kanë dëgju dhe, në fatë me sesht, është shumë i dëgjushem. Çmimi i artistit pa kufi nuk është i vetmi apo jo. Tash mas dy javë ke edhe ftesën për në Zvicër. Më trego pak Blendi se çka bëhet fjalë, çysh të erdhi ftesa, çysh kemë na prezantuar atje. Tash të përveç që unë kam shumë që të fikota të ndryshme në artë, në shkollë, domthonë tema të ndryshme. Po, përveç që artistit pa kufi dhe mund që u morë qertifikat në vitirin e kaluar, përsoj për këtë artë, kom edhe një që e kom pasë si një lloj ekspozitën e parë në aeroportin e Ademi Asharit, aty dhe mund ka qenë qertifikata e parë për artë, përsoj për këtë artit, dhe pasë dhe mund kanë vazhdu njëra mbas tjetërës, mbas dy javë. Si që të sejke dhe te, këm ekspozitin e tretë me rollë kolektive bashkë me artistat të tjetë të Unionit Artistëve pa kufi, ku do të mbojmë në Zvicër. Ftesa më ka orë prej kryetarit të Unionit Artistëve pa kufi, Jetullah Haliti, i cili dhe më ka pranu në Unionin Artistëve pa kufi dhe ka qenë personi parë që më ka njoft dhe që më ka përkrau me u fut në Unionin Artistëve pa kufi. Çka presim prej pjesëmarrjes atje? Nuk e di, domthonë nuk e di se çka do të ndodh, po shpresoj që të shkojmë dhe ta shkoj unë në Blendi Zoga dhe të prezantoj Kosovën, ta prezantoj të njëjtën kohë dhe veten në mënyrën më të mirë të mundshme. Domthonë këto janë dy projekte cilat do të marrë pjesë në ekspozit. Këto janë ato me të cilat do të na prezantosh atje? Këto është do më thonë flamuri i Zvicrës, dhe në pjesën tjetër është tradita tona shqiptare. Një kombinim i dy kulturave ndoshta, tradita shqiptare me flamurin e Zvicrës, dhe kujt ka idea për flamurin e Zvicrës? Ke ideje përbashkë. A ka qenë kriter për me marrë pjesë atje që duhesh marrë me këtë punim, apo ka qenë ideja jote? Ka qenë ideja ime, do më thonë. Këtu për flamurin e Zvicrës ka qenë një ide e bashkë me nanin, se unë kom pasaj që i kom bërë dhe dy flamurat e tjerë, flamurin e Kosovës dhe flamurin e Shqipërisë. Ato i kom bërë me lula, e që kanë qenë me thonë drejtën e shumë, ma shumë e vështirë, sepse ato kanë qenë mbi 3.000 lula që kanë hynë në punim, ndërsa kjo ka qenë pak me letë, them se ka dhoshtë më pak material, është me 300 topa, dhe mund ka dhoshtë më pak material, edhe topët për mu prej janë shumë të vështira. A janë të vështira dhe me i gjetë? Po, njëtën ku edhe për me i gjithë janë të vështira, po unë nuk e kom posë problem sepse profesori ju të la Eliti mi ka jopë një shumë të madhë dhe më në topa që i kam me rezervë dhe nuk ka qenë shumë e vështirë. Po përsoj për këtë materiale e tjera
nuk di se të mojnë se është noni është ajo është po është ajo që na furnizon me materiale. So është vështirë me gjithë një material ose një diçka që i duhet Blendit për pezo punimin e caktum. A ke po ashtë vështirë si në jarë? Është vështirë. Ashtë sa është vështirë një të në kohë dhe kë ma banan asë se kryte alo punë na. Se kur dje bri shkollë kjo du të mi pasë në banez. Është shumë vështirë në mëngjes të materialeve. Për shambull, se asonat që miniaturat nuk bëhen shumë në Kosovë. Po. Këmë thonë edhe intervjisa tjera, është i vetmi që bën miniatur të tilë, edhe maketet në tila ose edhe mozaik, si që ka bo tani. Këtu të fundit i ka dhurat për profesor Jetullah Aliti që ka përru prej Zvicrës 6.000 topa. Aje dënë te për Blendin edhe e ka funizu me topa. Tjera të materiale, diri me tani, tash e 6 vjetë, veç që ne di që shështë. Rëmoj sa le po ata lula. Vlasin për flamurin e Kosovës kër e ka bo, u dashke të ndy njyrat. Ku mi gjithë one 3.000 lula, dikun i gjeshe 10, dikun 15, heqë ma shumë nuk gjeshe, dikun më ishe me bo përësit, apo i kevi që 100 copa. Edhe kjo ka qenë, kjo dike me bo atë flamur. Edhe une gjithë se i regulova kritë kejt 1.000 thanana, po nuk këndalin që a du me bo me këto. Me zi gjithëm 1.000. Une thash pa, a nuk mi aftun, po nana flamur, du me bo. Edhe ka qenë për mu, edhe ndisha keq para Blendit. Po dhe një kosi shumë e fështirë me... Shumë, edhe me mbrit poshtë në altë fushë Kosovë, Prishtina, ndi më besëm ka ndohë se ku marrë rrugë edhe diri në Drenas, ati me shku me pa me një dyqan, a mos për i gjej dikun, me në fond hasa me një njëri që i bën funizimet me shumit, mi ka s'jel gjitha, më ndihja mi ka s'jel edhe për flamurin e Shqipëris, dhe më thonë që Blendi ka të dy flamurat e punun prej dorës e tina, kur t'ja siguroj materialet kë kënaqet, po që është e vështirë, është shumë e vështirë, mi siguru materialet në Kosovë. Pas dy ave, the që e ki pjesë marrin atje në Zvicër, edhe Blendi unë po të dëshiroj jashtëzakonisht shumë suksese, po shpresoj që kjo angazhimi edhe kontributi i mamit ka me u shpërbly në mënyrën më të mirë të mundshme, gjithashtu edhe puna jote, e po shpresoj që ka me të pas prapë mysafir edhe me diskutu për në i lojtë shmimit që keme fitu. Faleminderit shumë, shpresoj që shkaj dhe ta prezentoj veten dhe Kosovën në njërën më të mje dhe shpresoj që ti të regoj jo vetëm Kosovës, për ti të regoj gjithë botës që një artist i ri vetëm i ka thy kufit e Kosovës. Ka thy kufit e Kosovës dhe nuk do të ndalët asë njerë. Ndoshta kanë mujtë me ndalët para disa vite, po ta shemas nuk ka me pas mundësi që thujnë asë kush, asë një njeri të ndalë se nane dhe mon ka qena je që më kam brojt, më kam bush mendin që ti keni... Pa tjetër Blendi duhet me vazhdu tutje. E fat ju të që mamin keme pas ende ofër vetës, motivin nuk ka me mungu, kështu që po shpresoj edhe po besoj që asë suksesi nuk ka me mungu. Falimderit shumë që ishit prezent, falimderit edhe për kohën. Falimderit edhe për kohën.